Dita të regut në katër kolë përvesh që të bon numër të malë të shqitësve, mblel në një vend dhe banorë, të shumë të, të kësaj treve të cilët këte ditë shfridzojnë dhe për të takuar me mi e shokë. Temperaturat e ulta nuk ndikuan që tregu në katër kolë të jeti furnizuar me produkte nga më të ndryshmet, kumë bizotruan ata të vendit. Si rallku, këtu mund të furnizoheni me produkte bio, me çmime të policshme, një ndryshim i madh nga tregu i pemperimeve në Ulqin. Edhe pse çmime të ulta shitës ankohen se interesimi është i dobët, pagat minimale nuk ju mundsojnë që të furnizohen me produktet elementare për jetë banorëve. Karakteristike këti tregu janë produktet vendase, si që shprehen disan nga shitësit, mal, bio. Tërhani dimrit kërkohet më shumë, Andaj, në disa shtante, kishte të ekspozuar pikërish të rhanë, ku për një kilogram duhet ndarë 2,50 euro dheri në 3 euro për kilogram. Një kilogram grosh ka tundi në tregun e 4 kohës, kushton 3 euro. Molla Japanit dhe mandarinat mbajnë qmim të njëjtë, 30 cent për një kilogram. Pa di që janë më mirë se më lirë se tjera konë, nuk i konë qmimet e furta. Mirë jo në mirë, se jena jena në lëqene, në jena ma lërke, në jena veç, kur vim të me po, vim e këna është në ka jetë. Po mirë, qëfar preferoni, ma te për malë të apo të ardhën? Ja, e veç venit, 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 venit jonë, së Shofim të shqit më dhe Japanit, sa shkojnë? Shkojnë 30 cent. Ka e cje, janë të interesumë? A blenë fort? Ja, mëre nuk blenë, që me blenë, s'kojnë dinarë, kur s'ka roga. Se që shkojnë për 200 eurën, po atë jenë nulë qenë. Këtë ja keftoftë? Kam pak. Po, Mili Kalamoqit, sa shkë Mili? Një ever. Po, shkënë Mili? Shkënë, ka dalë, shkënë. Që me bo, pra. për gjdo ditë pazarit këto? Po. Dali, mishtu, ka pak. Që me bo. Që me jetu, tesh, të shkënë, unë kenë punë, të kamë. Kënë një ja, një të dalim. Qofim ka grosh, është grosh vendit? Grosh vendit, klezne. sa është qilja? 3 euro. Po? Si duket të shtrejt? Jo, së shtrejt, se ko mund. Po, ka shtrejt. interesim e blenj? Po, ka, ka interesim, ko. Dilni kështu për shdo... Për shdo tejte, dalim, për shdo tejte. Po. Mili kolomoqit ka një euro, laknat ka 30 cent. Janë të venit gjitha? Të venit gjitha. Prej Klezne. Sa shkon tërhani? Tërhani Të rëhani dy gjysë, dy gjysë është qilja. Ka interesim? Shqitet, shqitet, është të filonë fëtofti, edhe tërhani rëhani pak më tepër. Ka punë shumë tërhani për të batë? Ka punë baldë, mm -hmm. ka punë baldë. Si ma hënë lyven dy vetë me punë. Kupë se thonë, mjera i që e banë, luma i që Po për një punë se ka bëjë e ki punë, mu bëhë, e mu, mu dit, ka ditë, ka ditë e në makolaj, me hangërë është të vështirështë, vështirështë, ka, dhe e gjitë punë. Kumojt janë me copë, një evra gjysh një, ta madvezlit, millë i kalamotjët është një evro me cilë, mm -hmm. tërhanë është të tri evro me cilë. Ka shqitje? Ka, ka pak. Anë kohen Do. në qmime? Ja, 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 sa në kohen, ja, ja, qmimet janë reale. Janë gjitha produktet ja. vendit, apo? Sigurta, eko, natural janë. Mali i cili ishte mëj kërkuari në këte ditë tregu, ishin u lind vendas, për të cilët duhet ndarë 2 euro për një kilogram, dërsa një kilogram hudra vendit kushton 3 euro. Një euro duhet ndarë për një kilogram miel misri.